Ka nisur sot stërvitja shumë kom shëdetare Adrian Livex 2018 me pjesmarit të forcëve detare të Greqis, Italis, Kroacis, Malit të Zi, Slovenis dhe Shqipris. Këtë vit forcëve detare të vëndit ton do të shërbende si struktura drejtuës e kësa e stërvitja rajonale, e cila zhvillohet si pjesë e bashkëpunimit ushtarak rajonal në kuadër të NATO-s. Stërvitja është pjesë e program vjetore të ruajtjes dhe garantimit të sigurisë në derdhe si çdo vit, një nga vendet e pellgut të Adriatikut dhe Joni shërben si vend mikpritës. Krasmjetëve detarë dhe personit ushtarak nga vendet e rajonit, në stërvitje të marrin pjesë dhe drejtuesit më të lartë ushtarak të komandës detare të NATO-s. Garantimi sigurisë në det, respektimi dhe zbatimi i ligjshmërisë, si dhe ruajtja e linjave të komunikimit detar, janë qëllimet kryesore të stërvitjes rajonale Adrian Livex 2018. Krasmjetëve detare, në stërvitje do të marrin pjesë dhe mjetet të ndryshme ajrore, të cilat do të bashkëpunojnë në kontrollin e hapësirës detare, si dhe verifikimin dhe interceptimin e veprimeve të kundërligjshme në det, siç janë trafiku i qenieve njerëzore, trafiku i lëndëve narkotike, kontrabanda, akte terroriste, pirateria e tjerë. Gjatë stërvitjes do të skenohen ndalimet e tanimit të dyshuara për veprimtaritë paligjshme, marrja masave për kontrollin e tyre etj. Ndërkohë stërvitja ka për qëllim dhe harmonizimin e përqasjeve dhe të standardeve nga vendet e rajonit me qëllim që kundërpërgjigja ndaj çdo akti të kundërligjshëm në det të jetë sa më i shpejtë dhe efikas. Një pjesë e mjeteve detare pjesëmarrëse në stërvitjen e Adrian Livex 2018 janë ankoruar në portin e Durrësit në pritje të fillimit manovra luftarake. Në të kaluarën kjo stërvitje është zhvilluar edhe në Greqi, Sloveni e tjerë. Për herë të fundit vendi ynë ishte mikpritës i kësaj stërvitje në vitin 2015. Edhe kësaj radhe, krahas pjesëmarrjes me mjete dhe trupa, vendi ynë mikpritës do të vënë në dispozicion stërvitjes edhe infrastrukturën mbështetëse logjistike, siç janë portet, aeroportet, ndihmën e shpejtë mjekësore e tjerë.